Përshëndetje miq, ditë shtune muhabet e pazari. Dikush më ka shkruar që Eli na tregove pazarin, por nuk na tregove çfarë ke bler ti dhe sa i ke bler, sa janë çmimet. Disave i duket çudi, por ka persona që intereson pazari, se sa i blejmë, sa janë çmimet, kështu që mos u duket çudi juve që komentoni që pse ne tregojmë pazarin. Për këtë arsye tregojmë pazarin, që të bëjmë ca ballafaqime, sa i ke ble ti, sa i kam bler unë. Unë sot bleva shumë pak, se kam disa edhe thash, Eli, mbaj dorë. Sot u kënaqja, i mora me radhë gjitha këto. Mandarinat i mora me 2,50 kilën. 50 centesimi, atë lakrën me 70 centesimi kilën, limonat me 2,50 centesimi kilën, bananet me 2 euro kilën, këto brokolit i mora me 1 euro kilën, gjysma t'i bëra sot për drek, ato hurdhat ishin me 6 euro kilën, 2 koka mora, se kam, këto mollët i mora me 1 euro kilën, këto finokët i mora me 1 euro kilën, kishin edhe me 2 euro, zgjodha këto, tash t'i bëj nesër lakrën kale, si që shikoni 1 euro tufën, patatet me 1 euro kilën, qepët me 1 euro kilën, shisa të mira që janë. Këto kiwit i mora me 2,50 euro kilën. Kjo ishte pazari im për sot. Shikoni, a nuk është një mrekulli? Pak e sakt. Jo, përshëndes, ciao ciao.